du aty ku tu e sekit dyshimet e vetja të shuhet e dia më beso vitet ikin shpejt e lëm pas kaluarën ton ecim para për të ardhmen bu shumë e shpes dhe mendimet më dje për ngara hiqa vetës pra shto limit mos harot njena infinit s'mu tjetu njët me frik le ta mbushin shpirti me trin e ecim Campion, haide si... Përshëndetje, përshëndetje! Fitore! Me lirit bëj një komunikim, lutëm. Së pari... Ju lutem, ju falenderojmë të gjithë për këtë mbështetje dhe fitore të mrekullueshme. Vërtet rezultati akoma nuk ka përfunduar, se janë dhe 70 e ca qendra votimi pa i hedhur, por imagjinoni, me 70 e ca qendra votimi akoma të pa përmbledhura, jemi mbi 4000 ca vota para. Rezultat do të thellohet mbi 5000 vota. Duke realizuar një nga fitoret më historike në bashkinë e Elbasanit.
Në fakt, e para, se duhet të dy mesazhe, me qëtësi. Së parë njërë, duhet falenderoj punën e gjithë se cili tu për mështetje që i dhanë kryetarit tonë dhe Partisë Socialiste. Ne kishim kandidatin më të mirë dhe ekipin më të mirë politik dhe kjo nuk diskutohet. Unë e pa të thënë me kohë që garën e Elbasanit po e po më bojkot, sepse Elbasanlit në mëndjen e tyre e kishin darë mëndjen që do votoni për gjetë dhe Partisë Socialiste. Në gjithë dhe duhet them dhe këtu së është për të arruar, falë, Veti, që në ndjekë, lutëm, qëtësi, qëtësi pak, mos arroni dhe i që tjetër, kemi bërë fushatën më të qetë dhe më të bukur që është parë në njëherë pasat. Dhe kjo është vlera më e madhe e fitores, ku qytetaria e Elbasanit ditit bëjt diferencën dhe ditit vlerësoj kush janë ata që në qojnë drejt progresit, kush janë ata që projektojnë paqen, kush janë ata që projektojnë progresit. Dhe realisht, ka një simbol, Bledi dhe Partia Socialiste e Shqipërisë. Shqyrë që këtë fitore e meritonit gjithë, po mi gjitha kryetarit tonë, i cili ka qenë mrekullueshëm. Urim me këtë. Kemi qenë 4 vjetë pashkë. 4 vjetë me qitë cilë takë dhe në pasani. E qitë të njështë. Ne kemi punu për qitë. Për qdo qytetarë të Elbasani këto 4 vite. Dhe ky është rezultati. Ky është rezultati. Që dit e parë, që jemi fut ngarë, kemi qenë sigurt për fitore. Edhe nuk e vishim asnjëherë dyshim. Asnjëherë se kemi vënë dyshim. Sepse kemi pas mbështetjen e popullit. E kisha të sigurt që 4 vite punë, Elbasani, populli Elbasanit nuk e hedh poshtë. Dhe e vlerëson maksimalisht. Kjo është fitoria e gjithëve ju. Është fitoria e gjithë se cilit nga ju që ka vendosur një tull në të ardhmen e Elbasanit. Para 4 vitesh vun themelet e zhvillimit, të ndryshimit, të perspektivës Elbasanit me shumë projektet mëdhaja. Sot, gjithse cili nga ju, ka një tull tek zhvillimi që po merë Elbasanit dhe të 4 vjeçari i ardhshëm për të vazhdu për para me projektet tona. Ne jemi një popull punëtor, qytetar të mirë dhe treguam edhe këto fushat. Edhe sot që ishte... Gjithse cili nga ju ka të treguar që është një qytetar model, pavarësisht gjithave, pavarësisht gjithave ka të treguar që e një qytetar model. Unë kam një falenderim të veçantë për gjithse cili nga ju që ka vënë një tullë. Për Damianin, kapitenin e skuadrës fituse të gjithë qarkut Elbasanit, që e kemi pas dhe e kemi në kra, në këto fitore të thellë dhe në punë tona dhe në vazhdim e organizim strukturave të partisë. E visin që e kemi ministren tonë më të mirë. E visë të dumë shumë, je më e mira, të dumë shumë. Për Lencin, deputetin tonë fantastik me energji, i palodhur. Për Klevin, mikun tonë të mirë, të palodhur i deputetin tonë, për Desantilën, për deputeten e palodhur të fshatrave që ka qenë shpi në këto fushat, në çdo fshat të shpatit, për Luanin, që është edhe ai në çdo cep të paprit të Bradasheshit, ka dalë këto fushat, ka folur, dhe për dy kryetarët tonë, për Arditin dhe për Mirën, për dy miqtë jonë të mirë, për dy miqtë mi të mirë. Për të gjithë kryetarët e njësive, për të gjithë kryetarët e organizatave, për të gjithë bashkryetarët gra, për të gjithë. Kjo është fitoria juaj, kjo është fitoria Elbasanit.
Sot Elbasani tregoi që nuk ecën brapa. Vinçëm Elbasani tregoi që nuk ecën brapa. Elbasani do vazhdoj për para në rrugën e progresit, në rrugën e zhvillimit, në rrugën e demokracisë, në rrugën e qytetarisë. Do të vazhdojmë rrugëtimin ton për zhvillimin dhe progresin, të gjithë bashkë siç kemi ecur këto 4 vite, për një Elbasan zhvilluar të begat. Shumë faleminderit gjithëve, shumë faleminderit edhe familjes time që më kanë mbështetur pa kushte gjithë të kohë. Shumë familje të gjithë miqve, shumë faleminderit të gjithë miqve, të faleminderit gjithë ju. Realisht ka qenë ndër ditët më emocionuese sot. Na i keni zbukuruar të gjithë fushatën me qytetarinë tuaj. Shumë faleminderit të gjithëve dhe 4 vjeçarin tjetër të gjithë bashkë për punë të mëdha.